Qyteti i Shkodrës ka nisur të çlirohet nga propaganda politike, e cila mbi zotëroi për rreth një muaj fushat elektorale, përmes flamujve e posterave të kandidatëve për kreun e bashkisë. Edhe pse thirrja në drejtim të partive politike erdhi më një herë pasi u shpall rezultati për kryetare bashkie, asnjëra palë nuk reagoi për largimin e flamujve dhe banderolave. Përballë kësaj situate, bashkia u detyrua të nisë aksionin për largimin e tyre, duke çliruar rrugët dhe sheshet nga çmenduria elektorale, edhe pse ky veprim me të drejtë takon vetë subjekteve politike. Gjatë fushatës të imbushja rrugëve të kryeqendrës së Veriut si asnjëherë më parë me flamuj elektoral, mori një lumë kritikash nga qytetarët shkodran, por edhe nga faktori ndërkombëtar, ku në fokus ishin shpenzimet marramëndëse të partive. Por tashmë Shkodra i është rikthyer normalitetit, duke ofruar pamjen e saj të vërtetë për qytetarët dhe turistët e shumtë.